Ndodhemi në kishën e Marmirojit, një monument kulturë e ndërtuar në shekullin e 12-et, në një kodër të ullët në juk të qytetit antik të orikut, një nga kishat që frekuentohet shumë nga turiset e huaj edhe vendas. Problem që ndron infrastruktura rrugore në bëritja në kishën e marmirojt rreth 3 km rrugët e cila është dëmtuar, por dhe mos mimbajtja e kishës dhe djegja e ikonave. Mungesa infrastrukturës dhe neglijenca institucionale kanë bërë që kisha e marmirojit të humbas gjdo dit vlerat e saj, edhe pse konsiderojt si monument kulture me një rëndësi të veçant historike. Kjo kish është lën një ashtë vëmendjes dhe është braktisur edhe nga pushteti vendor. Banor të orikumit, pranë kësaj kishe shprehen se turistët e huaj që vind të vizitojnë janë të shumët, por për të përshkuar 3 km rrugë, duhet të përbalen me gropa dhe pelgjë ujë në këtë ko dhe pluhur në verë. Kjo është rrugë e ferrit. Që kur ka e filluar të e rekomendari, këtu është qësë e është. Për ditë a vinë turistë, po nga të manë, s'ka vëndor njëri. Kishë që është 2500 vjeqare. Vajti ka që ko, është bënë e këtë rrugë, atë vinë makina, vinë turistë aty, benë gropa vetë me ujë aty, po turpi botës. Vinë ato buzat për në kishë, me turista të huaj, vinë të porta jonë, këtë një në egin pra për vëndi se s'ka rrugë të venë. Kisha është copë, copë e qikë qikë. E pa në bajtur fare. Po bëjë mërë kjo rrugë se turpë, orë vinë me mira njërës këtu, hajde në behar, ti të sotë qarë vjenë no, tu. Nuk e di se kur do ndërtojnë e kjo punë. Këta do në shpjenë në Evropë, për në Banorët shprehen se ndërhyrja e fundit për mjërëmbajtje në kishës është bërë 50 vite më parë, infrastruktura as pak e favorshme dhe mungesa e mjërëmbajtje së kishës së mërëmirojt zbehin vlerën që ajo ka në të vërtet.